Kolegë, tënderuar, qytetarë, që ditën e parë jam munduar të bëjt e tyrën time si deputet në këtë kuvëndë, duke shmangur fjalët e bukura, ironit dhe ofendimet, dhe kam folur për arsuet konkrete pëse Shqipëria është nga mëtet më të varfra në Europë dhe pëse Shqiptarët ikin nga vendi. Kam folur për PPP, për korupcionin, për inceneratorët, për modelin oligarkik të qeverisjes Rama, duke ju qëndruar vetëm fakteve dhe provave. Nga marsi këti viti, jam mundur të siel, jam munduar të siel në vëmëndi rastin flagrant të abuzimit me pushtetin atë të rezortit të Ministres Gjaqka. Kërkova interpelancë me kërë Ministrin Rama për t'i kërkuar shpjegime në lidhje me firmën e ti në shpaljen investitor strategjik me mashtrim të burit dhe kunatës e Ministres dërzova kërkesën për eqen e mandatit dhe gjaqkës si pasoj e shkelje së kushtetutës. I kërkova shpjegime Ministrit Turizmit, Ministrës të Turizmit, për zvoglimin e parkut butrintit për të mundësua rezortin e kushuririt të gjiknurit dhe shpallin e ti investitor strategik nga Ana e Ramos. Dorzova gjithashtu në parlament një projekt ligjë për ndalimin e kompanive offshore në kontratat publike. Dhe më në fund, erdi reagimi i qeveris, në përmjetë dhunës dhe policisë. Jam e nduar gjatë nëse duhet të përdoria këtë salë për denoncuar një akt të pashëmbullt, në një, një shtetë kandidat për antarësim në bashkimin Europian, atë të përdorimit të shtetit dhe policisë për të sulmuar një kundështar politik. Por vendosa se po, sepse është pikërisht kjo salë, shkaku i sulmit, gjithë shka ka njësur nga këtu, nga denoncimet që kam bërë nga kjo foltore për aferat e kësaj qeverie dhe ministrave të saj. Të nderuar kolegë, kjo foto të regonë policinë e shtetit brënda ambjenteve të biznesit tim. Pas një urdhër nga prokuroria, pa asë një urdhër nga gjukata, pa asë një urdhër dhe shkres nga asë kush. e policisë kanë njërë bënda një ambienti privat dhe kanë zirë jashtë punojësit duke i terrorizuar dhe pa asë një mandat ligjor. Ky është shteti policor i Edi Ramës, që në përmjet dhunës dhe përdorimit politik të policisë do të intimidoj dhe të imbyllgojen deputetve të opozitës, dhe kujdo që tenton të, të ngrejzërin. Prej tre jam është biznesi mbajti mbyllur dhe me dhun nga policia dhe rreth 200 eksperta i ti nuk mund të shkojnë në zyrë. Policia ka vendosu shiritin dhe nuk lejon asnjë të jyë dhe nuk ka dhën asnjë shkres apo arsye për blokimin e biznesit dhe të ambjenteve që kompania ka marë me qira. Përfajsue si kompanis ka bërë shkres në polici për të njohur me aktin e blokimit të biznesit por nuk kam marrë asë një përgjigje nga policia. Pasin nuk është marrë asë një përgjigje nga policia, i është bërë një kërkes prokurorisë për të marrë informacione redhë blokimit të biznesit dhe ambjenteve me qiraku kompanija u shtronë aktivitetin. Në lidhje me kërkesën për informacion mbi sekwestron e ambjenteve ku shtrojet aktiviteti, prokuroria thot tekstualisht, kam përgjigjen e prokurorisë. në akte të referuar në prokurori nga policia, nuk ndodhe në akte proceduriale që lidhen me sekuestrimin e objektit, si dhe nuk janë zir akte të kësaj natyre proceduriale nga anë e organit të prokuroris. Me pak fjalë, prokuroria thot, që nuk ka urdhëruar asë një sekuestro dhe që në prokurori nuk është referuar nga policia asë një akt që lidhet me sekuestro. Këta ambjenteve që kompania ka marrë me qira dhe ku ushtron aktivitetin. Me një pretekst banal, ju mbyllin një biznes me qindra të rinjë të punësuar, dhe kjo të qartë se ju nuk e keni idenë se qëfar do të thotë të bësh biznes të ndershëm. Ju nuk e keni se sa sakrifica dhe se qfar për kushtimi i duhet një biznesi për të mbjetuar në treg dhe për të zhvilluar. Sepse ju biznes që anive të marin e parave publike për mes tenderave që shpërndani tek familjarët dhe ortakët tuaj. Për ju biznes është e barabart me afer. Ju që anive biznesmen kushurin dhe të afrmi të tuaj investitor strategjik që marin prom publike dhe pastrojnë parat e korupcionit. Ky është koncepti juaj i biznesit dhe nuk ka lidhje me biznesin e vërtet. Biznesi i vërtet bëhet me djerës dhe me përkushtim. Por në fakt, thelbi këtu nuk është mbyllja një biznesi të ndershëm. Ky është një sulm i pastër politik. Një akmarje verber e diramës ndaj denoncimeve për aferat e rënda korruptive që unë kam bërë nga kjo foltore dhe një kohësisht edhe një presion për të më mbyllur gojën por po e them këtu publikisht. Arojeni se me këto sulme po presione kriminale mund të më detyroni që unë të hesht kur e dirama firmos dhe bën ol të gjatshkën investitore strategike. Arojeni se unë do hesht kur kushërin të Damjan Gjiknurit marin me firmen e i statusin e investitori strategik dhe u jepet leje për të ndërtuar në mes të parkut të butrintit. Nuk më intimidoni, për kundrazi. Më motivoni më shumë të vazhdoj denoncimet për guaska tuaj a offshore, koncesionet korruptive dhe grabitjet e pasurive publike me qeveritarët strategjik. Edi Rama, Gjaqka apo Gjiknuri duhet a kente qartë. Unë nuk kam dërmën të eshtë. Do vazhdoj të them atë që qytetarët e ndershëm duan, të vërtetën. Dhe do ju a them në syë, ashtu si ç'është shpesh e kam pyetur veten pse duhet të merre me ju kur zbulova kompaninë tuaj offshore në Delaware edhe mund të Montehestia por vendosa të flas isha i bindur se kjo ishte gjë e durë sepse kam marr besimin e njerëzve për të bërë detyrën time sepse besoj se kjo është një kauzë drejt jam dhe dua të qëndroj në anën e durr në anën e qytetarve kundër babëzisë së këti pushtetit thelsisht të korruptuar. Nuk mund të pretendoni të pasurojni duke vjedhur me emrin tuaj, me familjar, apo me kompani offshore, dhe ne të gjithë të heshtim, të trëmbemi, apo akoma më keqë, të shitemi. Sepse unë nuk marrë leje ndërtimi, nuk paguaj me tender apo koncesione, dhe nuk bëj as një biznes me qeverin tuaj apo me oligarkët tuaj. Ma dje bizneset e mija nuk punojnë fare me tregun shqiptar, por ofrojnë shërbime për tregun e uaj. Nëzjerja e punojnë zë jashtë me polici dhe dhunimi palishëm i ambjenteve, ishte e vetë gjë që e dirama mund të mbënte, dhe në fakt është pikërisht ajo që bëri. Nuk pres dhe nuk kërkoj që ju të të rriqenit unë nuk bëj pazare me ju. Të drejtën do të akërkoj në prokurri, në spak, në gjukat, në Shqipri ose në Strasburg. Ju garantoj se si do t'i shkoj deri në fund. Po për një gjithë jenit sigurt, unë nuk të rishem. Sepse nuk kam asgjë për të fshehur, sepse nuk jam në shqitje, sepse them thjesht të vërtetën, sepse këtë duan shqiptarët. Unë Nuk eshtë. Këtu më keni. A se me këto sulme apo presione kriminale mund të më detyroni që unë të eshtë kur e dirama firmoz dhe bën olë të gjatshkën investitore strategike. A rojeni se unë do eshtë kur kushërin të Damian Gjiknurit marin me firmen e diramas statusin e investitori strategik dhe u jepet leje për të ndërtuar në mes të parkut të butrintit. Nuk më intimidoni. Për kundrazi. Më motivoni më shumë të vazhdoj denoncimet për guaska tuaja offshore, koncesionet korruptive dhe grabitjet e pasurive publike me qeveritarët strategjik. Edi Rama, Gjaçka apo Gjiknuri duhet a kente qartë. Unë nuk kam dërmën të eshtë. Do vazhdoj të them atë që qytetarët e ndershëm duan, të vërtetën. Dhe do ju a them në sy, ashtu si është. Shpesh i kam pyetur veten pse duhet të merrem me ju. Kur zbulova kompaninë tuaj offshore në Delaware, edhe mund të heshtja. Por vendosa të flas. Isha i bindur se kjo ishte gjë e duhur, sepse kam marr besimin e njerëzve për të bërë detyrën time, sepse besoj se kjo është një kauzë drejt. Jam dhe dua të qëndroj në anën e duhur, në anën e qytetarëve, kundër babazisë së këtij pushteti thellësisht të korruptuar nuk mund të pretendoni të pasurojni duke vjedhur me emrin tuaj, me familjar, apo me kompani offshore, dhe ne të gjithë të heshtim, të trëmbemi, apo akoma më keqë të shitemi. Sepse unë nuk marë leje ndërtimi, nuk paguaj me tender apo koncesione, dhe nuk bëj asë një biznes me qeverin tuaj apo me oligarkët tuaj ma dje bizneset e mija nuk punojnë fare me tregun shqiptarë, por ofrojnë shërbime për tregun, për tregun e uaj. Nëzjerja e punojnë zë jashtë me polici dhe dhunimi palishëm i ambjenteve, ishte e vetë gjë që e dirama mund të mbënte, dhe në fakt është pikërisht ajo që bëri. Nuk pres dhe nuk kërkoj që ju të të rriqeni. Unë nuk bëj pazare me ju. Të drejtën do të kërkoj në prokurri, në spak, në gjukatë në Shqipri ose në Strasburg. Ju garantoj se do t'i shkoj deri në fund. Po për një gjithë jenit sigurt, unë nuk të rishem. Sepse nuk kam asgjë për të fshehur, sepse nuk jam në shqitje, sepse them thjesht të vërtetën, sepse këtë duan shqiptarët. Unë nuk eshtë. Këtu më keni. Farin derit. Falim diri, Zotu Ishehaj, në respekt të kodit të sjeljes të deputetit Kuvendit Republikës Shqipëris, do më duhet të kujtoj që një piesë e fjallës tuaj ju vuri në konflikt interesi, sëpse detyrimi i të gjithë dhe ne është të flasim për shqecimet e zjezve dhe jo të referojmë shqecimet të bizneseve tona private. Kodit sjeljes e përsa këton, qartësisht të gjërë unë të rejshë vëmëndin për këtë piesë, sëpse naturisht Zbatimi reglave që për banko të disiljes nuk janë diskrecionale, nuk janë të tila. Sala e kuvendit, disku, debati parlamentar, debati politik nuk mund përdore për të adresuar të tila shqecime që vetë zoti shëve pranojë se ku mund të trajtojnë, do të trajtojnë aty ku i trajtojnë gjithë qytetarë. Pra nuk dësh aty në asë një komend për fjallën, po për këtë gjopat tjetër, drejtu së sa ansës, ka dëtyrim që të sigurojë respektimin e kodit sëjeljes. Atër kalojmë të ekë për procedurë, po? Atër, uh, nuk ishte e letë për mua të vendosja që të flisja për të qështje, por ajo që bënë për shtypje në këtë salë, është që jo vetëm kjo majorancë është thelësisht e korruptuar, po është dhe pa fityrë. Arsyja pëse unë fola nga foltoria, ishte sepse ajo foltore ka shkaktuar reagimin e diramës. Për për arsye të atyre që të, të gjërave që unë kam thënë dhe kam denancuar nga ajo foltore, e dirama kam byllur, ka dërguar policin të kam e biznesit tim për të më intimiduar dhe për, për të më mbyllur gojen. Ju mund të me iqë një vretje sajrë të doni, unë shdojrë që do vetatit e foltore, do them atë që unë mendoj se duhet thënë. Si, qëfar do lojgje e qofta jo? Si kur vidni, si kur shpal vetën tua investor strategjik, dhe si kur sulmoni e, antarët e opozitës. Falem derit. Vetëm se në rrasin që kërkor një fjallën për procedur, ju lutëm të flisni për procedur, se dhe së që e keni shumë të qarë diferenca.